S'po ki. Po. Kuna me jashtë do po e kërkës t'ja ditë të vëtë. Me kanë jeton këtu Lavdije? Po, vetë me fëmijë me burrë. Ç'të me bë bukën, a? Po, që të bukën, po s'po kam as shparet, as sen, që të pe bojna. Dru që tu na kanë folë dikush, këshia, të këtë është e qëmë, këtë e shiu mrena, me plot hin, s'kej ku flen pi mrena. Armon mos kejna ki që bën heq, fëmijëve ta flen, Shpare s'kena, kurgjo, shpare ata sen. Përshëndetje e dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit. Jemi në fshatin Bainc, komuna e Drenasit. Kemi ardhur me e vizitu një familje pesantarëshe. Po shkojmë po ja trokasim derën në këtë ditë me shi me bereqet. Po e gëzojna pak e inshallah me shpresën që pas publikimit të videos mos me harru e me i dalë në ndihmë. Hajde. Zarfi i Mërgimtarit. Një zarf dashurie për ata që na rritën me dashuri. Ndihmo. Dhuro. Ndërto me zemër. Mirëmëngjes. Qysh je? A je mirë? Qa po bën? Falë se kum ngjitë kapuqin se po bjen shi pak. Kena dalë me vizitu pak. Qysh e ki emnin? Lavdije. Lavdije kushi? Lestrani. Lestrani. Po. Me kanë jeton këtu Lavdije? Po, vetë me fëmijë me burrë. Me fëmijë me burrë. Po. Burri ku është? Po, dhe u do me të bo hekra, që shtë se punë s'po ka shumë. Punë me u do të sot. A s'ka, s'po nën punë jo, këto? Jo, kërkon heq, vëllai, jo. që me të falë, i kam që kema që nuk më bën heq, asa një na kejtë e kam kërsh. Fëmija, çfarë moshe kanë? Fëmija e kam 14. 14 e madhe, a? 12 i ka kjo. Edhe e djali i vogël, a? Po. Sa i ka djali i vogël? 4. 4 vjet. Po, 4. E qysh po jetoni? Vallai shumë lehtë. Shumë. Kush e ka bo këtë shtëpi? Vallai ai doja po se kanë mbill mirë, mi na këtë shone, këni na qërë të shënë edhe vetë këtë qonë, mm -hmm. e kina ly apet e ka marrë ai burri vene si u hi, e ka marrë me ly, po s'pe mon hiq. Po. Kjo katastrofë, kjo ku të bjen krejt, mo, mm -hmm. s'ki ka, dela, s'ka ma. Dy fëmijë janë në shkolla? Po, je veç qika, Agnesa. Edhe kjo, po kjo e kam më pësim sot. A po? Po më në kështu në shkollë shkojnë? Po, Dy? Po, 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 do me pagu, po s'po kena mundësi me pagu. Ku shkojnë në shkollë? Në Bajnc. Në Bajnc, a e kanë larg për këtu, po, ja? Po, larg, vëlla. Po, me kam po duhet me shku, me kam bebi. Aha. Me i dare, qysh i keni po, ta? Po keni me hongër me pija? Ta në ka pak, mos me asë të rëdojnë kërkuj, ta në ka pak. Me në që ja s'kena, se t'ja nuk ma, sa s'ma. Burri sa vjet i ka? 42, a? Po. 42, a? Po. Mhm. Të mena, a ndeni jo. me dru, apo? Të vetë me dru, po s'ka mas shparet, atë sen. Shparet s'keni e qa? Ai po, mi ka pu dhe ka u që që nina, po këtë lam janë. Mm. Do të më një me që këshërni, po. i keni me nëcit një. E te kush këta ne kur erdhëm? Te ajo, nona e burrit. Te nona e burrit, te vjehrra? Te vjehrra. Mm. Ajo jeton me naj djalë po, tjetër, a? Po. Me kunatin, a? Me, me, Aha. E për qa keni nevojë ma shumë në dije? Valloj, qa dëni jo? Haq. Për ushqim, a? Për ushqim e për pare, që është edhe djalin e kam smu, po nuk po ki mundësi edhe mi që me. Mm. Të mjeke, se po duhet me pare me krejt, po s'po ki. Po. Kuna me jashtë do pare kërkës t'ja ditë të vëtë. Po. A mund është to me që lexoj? Amin. Shtu janë 300 euro janë prej mërgimtarëve. Edhe me hongër me pi jo kemi ble. Krejve. Amin. E inshallah s'kena me harru. Hin mrena kallzoja pak shpinë. Qysh e tani? Unë e afroj ushqime deri këtu. Që të dy soba edhe bani o katastrofë, kjo maqinë s'më bën hiq, ani na s'kam shparet, ani na s'u hiq, kënej na kam rrugëllu me qështu, o kjo është e krejt e qone. Përshin edhe vetëm, ani na është e qone krejt, që të kina mo kredina hi me atë burrin, po do të me lo kapak kapak me mundësi, po s'kena qysh mi lo. Përshin edhe vetë. Të jetu unë, o, pa shpare pa senina. Kjo krejt e qone për mas, krejt në uji, mirë po ka shumë. Ku është e qone? Që krejt, edhe nina për mas është që qone, krejt, krejt që, krejt nina pik, nina pik, edhe nina pik krejt, nina krejt është e qone. Që dhe këni është e qone krejt, që të krejt mirë, po i kena falta që tu, që armon mos kena ki që bën heq, mirë të flen. Shpare s'kena, kurgjo, shpare ata sen. Përshin edhe vetë, s'kena sen. Kush me në komenci, Allah është për vlejt krejve. Dhe bani është shumë keq katastrofë, nuk kena për më ujo, që shikohet. Kjo është, është tu mu djeg, po e kina nalë. Këtë është e djeg. Se të qyna, këtë me shpëj, është djeg, po, po do të me nalë. S'ki as ujë, s'ki sen, qysh mu la. I kena kushtet katastrofe, që inshallah shpërbleftë Zoti shumë me të mira. Kush ka me nxjerrë na nimu, inshallah shpërbleftë. E tana. Këtë është katastrofë, kënina është e mytë krejt. Myket, është kënë kena marru të hy. Kënina këtë katastrofë është, këtë me të falta. Këto të pia këtë me të falta, s'kena bli asnjë, kështu. Mirë. Qëtu me bo bukën, a? Po, qëtu bukën, po s'po kam as shparet, as sen, qëtu pe bojna. Numri i telefonit është 049 421 549. Dru qëtu na kanë folë dikush, këshia, të këtë është e qëmë, këtë henë shiu mrena, me plot hinë, s'kej ku flemë për mrena. Plot, që këtë është e qëmë, pa lypërja, pa sen. Kush ka mundësi, o Zoti shpërbleftë, krejve. S'kej që ma shumë, s'ka ma do ma shumë, këtu janë të këshive që na kanë pru.